Horoskopi i ditor e mërkur 19 korik 2023. Dashi, lidhja juaj do t'jetë paksa problematike. Mos e lini pasdore me mendimin që gjithçka do të rregullohet vetë, sepse do të gaboni të rënd. Nëse jeni beqare, planetët do t'ju bëjnë më dinamik dhe të drejtë për drejtë. Pritet që kjo ditë jetë e bukur dhe pas një të re. Tregohuni të gatshëm për takime. Fal yjeve, situata financiare do të konsolidohet. Do t'i rregulloni edhe problemet që kishit më parë. Demi. Në parim, fal mbrojtjes së yjeve, dashuria juaj në çift do të kalojë një fazë pozitive. Kujdes nga planetët, të cilët mund të vënë në pikpyetje të ardhmen dhe mund të sjellin debate. Beqarët do e kuptojnë mirë se sa e vështirë është të krijosh një angazhim serioz. Reflektoni përpara se të merrni çdo vendim. Mundësitë për të rritur financat do të jenë të shumta. Ju ngelet vetëm që ju të përfitoni. Binjakët. Fal ndikimit të yjeve, jeta juaj në çift nuk do të jetë as pak e trishtuar. Lidhja juaj do të bëhet edhe më harmonike dhe sensualiteti do të mbretërojë. Do të flisni hapur dhe mbi tema për të cilat më parë asgjë i keni menduar t'i prekni. Beqarëve do t'u jepet mundësia për aventura të këndshme, por duhet të jenë më të vendosur. Do të keni shtim të të ardhurave gjatë kësaj jave, por mos shpenzoni kuturu. Gaforia. Qetësia do të mbizotrojë në jetën tuaj në çift dhe ambienti do të jetë i ngrohtë dhe i mirë. Shfrytëzojeni ditën sa të mundeni. Beqarët duhet të përgatiten për ndryshime drastike. Pritet të keni një takim vendimtar që do të mbahet mend për gjithmonë. Do të ndiheni më të lumtur që sot e tutje. Situata financiare do të stabilizohet. Do të bëni më pak shpenzime dhe nuk do të ndërmerrni rreziqe të mëdha. Luani. Tregohuni shumë të matur me sjelljen ndaj partnerit tuaj nëse nuk doni që të lindin debate dhe probleme me të. Ju beqarë që ende nuk jeni ndeshur me shpirtin tuaj binjak, duhet të buzqeshni sepse sot mundësitë do të jenë të shumta. Mos humbni asnjërin. Ditë e shkëlqyer për të arritur suksesin në planin financiar. Të gjitha përpjekjet që keni bërë do të japin rezultatet e duhura. Virgjëresha. Tregohuni më të kujdesshëm ndaj çdo detaj sot në jetën sentimentale, në mënyrë që të mos lindin debate me partnerin. Mund të zbuloni edhe anë të tjera të tij të cilat do t'ju pëlqejnë së tepërmi. Beqarët do të takohen me një person mjaft charmant, por nuk do të duan të krijojnë lidhje. Askush nuk ju detyron, por mos shkëputni kontaktet sepse mund të pendoheni. Financat do të jenë mjaft të stabilizuara. Peshorja. Do jepni shumë rëndësi lidhjes tuaj gjatë kësaj dite. Yjet do të jenë ata që do t'ju mbrojnë nga çdo debat. Mos keni frikë të dashuroheni ashtu si vetëm ju dini. Nëse jeni vetëm do të bëni takime pafund. Shikoni me kujdes dhe do e gjeni se cili është personi duhur që bën për ju. Tregohuni pak më të matur me financat, sepse mund të keni vonesa në marrjen e rrogës apo në disa të ardhura që prisnit. Akrepi. Sot do të keni shumë ide të mira si të bëni jetën në çift edhe më të bukur. Do të bashkëpunoni së tepërmi me partnerin tuaj dhe do të zbuloni pikat e reja të përbashkëta. Beqarët do të gjenden përpara disa zgjedhjeve të vështira. Mundohuni mirë që të mos bëni gabime. Në planin financiar do të shtohen edhe më tepër problemet. Tregohuni më realist dhe të matur që gjërat të mos ndërlikohen më shumë. Shigjetari. Yjet dhe planetët do të bëhen bashkë dhe do t'ju krijojnë një klim harmonike në jetën e çift. Do të ndiheni mjaft mirë dhe plot gëzim në shpirt. Beqarëve nuk do t'u ndërpres askush ovin për të kërkuar personin më të përshtatshëm. Ata do të jenë më joshës dhe më shërmant se kur. Yjet do të favorizojnë të ardhurat tuaja. Shlyeni fillimisht borxhet dhe më pas bëni edhe shpenzimet tuaja. Briciapi, marrëdhënia në çift do të shkojë mirë sot. Ju dhe partneri do të bini dakord për gjithçka dhe do të bëni zgjedhjet e duhura. Dashuria do të jetë premtuese edhe për beqarët. Do të mund të takoheni me një person me të cilin do të keni shumë pika të përbashkëta. Kujdes me transaksionet e mëdha financiare sepse situata nuk do të jetë e përshtatshme. Mos rrezikoni më shumë se sa duhet. Ujori.
Do e ndryshoni rutinën në jetën tuaj në çift dhe më në fund nuk do të ndiheni të mërzitur. Partneri do t'ju bëjë një surprizë shumë të këndshme. Përgatituni. Beqarët, edhe pse nuk do të kërkojnë me ngulm të krijojnë një lidhje, ajo do të vijë shumë natyrshëm dhe do t'u gëzojë shpirtin. Mos vendosni asgjë pa u menduar mirë në planin financiar, sepse do të bëni gabime të pafalshme. Bëni kujdes. Peshqit. Çiftet mund ta përforcojnë edhe më tepër sot lidhjen që kanë krijuar. Do të ketë nga ata që do të mendojnë edhe për ndonjë fejesë apo dhe martesë. Planetët do të vënë në plan të parë sot dashurinë e beqarëve. Do të ketë takime të reja dhe mjaft pasionante. Yjet nuk do t'i favorizojnë as pak financat. Ato do t'ju shtyjnë të bëni shpenzime maramëndse dhe të luani me zjarrin. Duhet të bëni kujdes.